Kad se dvije žene slađaju. Žestoki sukob u Draču. Predsjednik Srbije Vučić i predsjednica Kosova Vjosa Osmani posvađali se pred čelnicima EU. Vučići i Serbis ju drejtua samitit me ofendime dhe arrogancë me tentimin që ta prishte takimin, por arritëm në fund që ta miratojmë deklaratën e përbashkët me unanimitet dhe natyrisht për çdo propagandë që Vučići synonte që të prezentonte para pjesëmarrësve, ne si Republike e Kosovës kishim argumentet tona të fuqishme, argumentet në anën e së drejtës dhe argumentet të cilat janë fuqizuar e mbështetur edhe nga e drejta ndërkombëtare nëpërmjet mendimeve të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Si Kosovë jemi pro bashkëpunimit rajonal, por në të njëjtën kohë do ta mbrojmë interesin ton shtetëror, do ta mbrojmë sovranitetin ton, integritetin ton territorial dhe edhe pse Vučići kishte ankesa për paktin ton, për marrëveshjen e përbashkët Kosovë, Shqipëri, Kroaci në fushën e mbrojtjes, ai mori rikonfirmimin ton të përbashkët që kjo shënon një bashkëpunim që ka për qëllim mbrojtjen ton dhe përgjigja ime ishte që në tër historinë e ekzistencës tonë si kombë, ne asnjëherë nuk e kemi sulmuar askënd, asnjëherë nuk e kemi pushtuar askënd, mirë po gjithnjë e kemi mbrojtur dhe do të vazhdojmë ta mbrojmë vetveten dhe integritetin ton territorial. Pra aleancat tona janë aleanca mbrojtëse, për të na mbrojtur nga rreziqet që vijnë nga të tjerët, në rastin ton konkret për Kosovën rreziku vjen nga Serbia.